Fshati Shtëpëz në njësinë administrative picar vuan mungesën e infrastrukturës rrugore. Prej 30 vitesh aksiti rural me një gjatësi prej 2 kilometrash është i amortizuar dhe shkakton probleme të shumta për kalimtarët dhe drejtuesit automjeteve. Ky segment përfundon drejt varezave të këtij fshati. Banorët e pyetur nga RTS Gjirokastra kanë pohuar se gjatë këtyre viteve janë dëmtuar mjaft mjete dhe gjatë rreshjeve me intensitet të lartë të mbushet me ujë, duke izoluar 30 familje që përbëjnë këtë fshat. Këta të fundit apelojnë për ndërhyrje sa më drastike për rehabilitimin e tij, pasi është i domosdoshëm për komunitetin. Po bëjmë 20 vjet jemi varur poshtë neve. Po kur bie shira, ka probleme? Po ka, si s'ka probleme. Makina më vi, fëmijët kur vijën, aty edhe më poshtë e kam tutje shtëpinë, mete në vend e lën aty makinat, se s'vazhdojnë dot më. Fshati ka një prej 22 vitesh këtu. 22 vitesh që dhe me thënë nga 2002-shi e deri më sot, që i thonë 19 vjetë unë, ku se tjere kanë më shpejto, dhe me thënë 30 vjetë, që qëri si ka përbëndë 30 vjetë. Amorzimin, shpenzimet janë tonat, që këshu kush pyet, në si banor kërkojmë një infrastrukturë të mi fillë, një ndryqim të mi fillë. Ajo, vate 20 vjetë që kur kemi ardhur këtu gërmadhësht, e prisur është. Të varrezat këtu. Ja, gjysma rruga. Këtu me zi shkojnë makinat, këtu drang, më të lartë. Pa në rekur fare është. Ose o të në rekim, ose o të në rekim, punë e parë, është rruga e varrezave. Ven njërëzit vijen dhe kjo në larkë. Vijen, a vërtje më disan, ven atje, të shonë njërëzit e tyre, të në ezën në kjeri, të edhe rruga është prishur fare më thonë mua, pa u s'kam dalë nështë. Burime pranë bashkisë Gjirokastër bëjnë të ditur se së shpejti pritet të nisin ndërhyrjet në këtë aks rural.